Qeveria e Malit e Zi në përmjet Ministrisë së Punëve të Jashtme i ka dërguar një notë proteste Shqipërisë mbi incidentin e ndodhur në ujrat e lumit Buna, ku prej ditës shlundrojnë thasë me pura të ngordura që supozohet se janë hedhur nga ana e Shqipërisë. Në këtë notë proteste thuhet se duke vlerësuar marrëdhëniet e mira fshinësore, do të insistohet me këmbgulje në aplikimin e të gjitha konventave ndërkombëtare dhe se për këtë që po ndodh në këto ujra do të njoftohen edhe partnerët ndërkombëtar. Në brigjet e Bunës, një gjatësi prej rreth 3 kilometrash nga Grykderdhja deri në fshatin Reç, në kufirin e Malit të Zi, në ujrat e Bunës janë gjendur shpende kafshë të ngordhura. Pas inspektimeve dhe monitorimit të situatës në terren, autoritetet maleziane akuzojnë se e gjitha kjo ka ndodhur pasi kafshët dhe pulat kanë ardhur nga Shqipëria, sepse në territorin e tyre nuk kanë administrim, as ferm dhe as pulari. Ka një javë që unë kam marrë njoftim nga qytetarë të përgjegjshëm se ka pula të ngordhura të paketuara në qese plasmasi dhe notojnë nëpër lumin Buna. Para një jave ne kemi vepruar në bazë të informacionit të marrë. Inspektori ynë ka dalë në terren dhe ka marrë kampionët për të kryer analizat. Ndjeshtri shfaqur edhe një herë ky shqetësim. Problemi është se ne pasi kemi patrulluar nëpër lumin Buna në pjesën e sipërme, ka një numër të madh të qeseve me pula të ngordhura, të cilat janë hedhur në rrjedhën e lumit dhe janë ndaluar në atë gji ku nuk rrjedh uji. Por me rritjen e nivelit të ujit dhe të rrjedhës, të gjitha do të përfundojnë në det. Mund të them se këtë herë ne kemi pasur fat. Është qartë se problemi është i natyrës ndërkufitare. Rezultatet laboratorike të disa kampionëve tregojnë se pulat nuk kanë qenë të infektuara me ndonjë sëmundje që mund të transmetohet tek njerëzit, por është salmonele izoluar, e cila ka ndikim tek shpendët, siç duket, është bërë dhe shkaku kryesor i ngordhjes së pulave. Si një vend i rajonit me aspirat për antarësimin në Bashkimin Evropian, që nënkupton miratimin dhe respektimin e standardeve në të gjitha fushat, për fat të keq, jemi dëshmitar të një situate ku kafshët e ngordhura hidhen në lum. Vetë banorët e quajnë me fat këtë që ka ndodhur jashtë sezonit turistik, pasi nëse do të kishte ndodhur në kohën kur territori ishte i mbushur me turistë, kjo do të dëmtonte rënd reputacionin. Është fat i madh që nuk ka ndodhur gjatë sezonit turistik sepse do të na dëmtonte shumë. Në vend të një panorame të mrekullueshme do i ofronim turistëve këtë. Kjo është një detyrë që të gjithë fillimisht të fillojmë të pastrojmë borrat tona e më pas të mos hedhim mbeturinat në lum siç na ndodh. Nga komuna Ulqinit, pavarësisht përpjekjeve, mungojnë mjetet, kryesisht varkat për të bërë të mundur pastrimin e bregut, nga mbetjet e pulave të ngordhura dhe kafshëve. Kemi njoftuar edhe ndërmarrjen komunale, pasi është përgjese për pastrimin e territorit të komunës Ulqin, por nuk kanë mjetet e varkat përshtatshme. Edhe ndaj personave që posedojnë varka, kemi bërë thirrje, por kemi hasur në refuzimin e tyre. Ne kemi marrë kontakte me shërbimin e mbrojtjes dhe shpëtimit nga Podgorica, që do të na ndihmojnë në pastrimin e lumit nga këto pula dhe kafshë të ngordhura. Njësia e shërbimit të mbrojtjes dhe shpëtimit ka nisur më njëherë pastrimin e ujrave, proces që pritet të zgjasë disa ditë. Ky është rasti i dytë që ndodh kjo ndotje dhe qeveria Malit të Zirit përsëriti notën e protestës, pasi më herët autoriteteve shqiptare u kërkoi të frenojnë derdhjen e ujrave të zeza në lum, si dhe të mbeturinave të tjera.